Ja, ku kthejmë në studio tashmë të reatuar të Mironën, e cila do na sjell edhe sot materiale të fundit nga fusha e showbizit vendor dhe aty ndërkombëtar. Rona, përshëndetje, mirësejete. Përshëndetje, mirëmëngjes për ty. Na siç të kam edhe sot këtu. Edhe për gjithë shikuesit e emisionit Alarm. Po e filloj të thot si zakonisht me më të reja të showbizit si vendor dhe ndërkomtuar. Gjatë kësa jave, do thot këtë jave në showbizin vendor ka qenë Tuna, kështu në qendër të vëmendjes, për shkak të publikimit të këngës së saj më të re, që quhet Qabone. Edhe në videoklipin e saj do thot ishtë siguru që me u dok në njërën sa ma të bukur të mundshme dhe më tërhetse. Edhe kjo këngë do të ka pas komente ato negative të cilës flas, po ka pas mas shumë të komente pozitive, sepse edhe ndoshta njerëzit i ka mungu kjo Tuna, që Tuna gjithmonë faktikisht ka qenë e njëjta, por me projekte muzikore, kove të fundit nuk është që ka qenë shumë aktive. Ishte distancu pak për muzikës? Po, ishte distancu, duke bo pak me kuptu që ma shumë është duke shiju ato të qenit të nëndë, pasi që veç i ka dy djem, edhe për mes postimeve nga bënd të ditën që kalën kohë shumë të madhe me ta. Për ndryshe, disa e parë që e kanë konsideru si kur një rikësim të Tunës këtë këngë, por realisht Tuna para 4 muajve soli bashkëpunimin me ishtë të dashurin e saj, Kozmenin, një këngë e cila dhe të edhe ajo u bo hit, edhe ka qenë shumë me komentume, edhe ka qenë interesant, sepse nuk e ka besu ndoshta kërkosh që kanë marrë pas 10 viteve, sepse ata kanë bashkëpunu para 10 viteve në këngën Phoenix, një këngë e cila ka mduke të 45 milion shikime në YouTube. Edhe për këtë arsye do të thotë Tuna ka dalë ka dalë, ka fillu edhe po e marrë ndoshta më seriosisht, edhe nuk është se ka marrë, po më ndoshta ka hi më fuqeshën duke sill këngë të reja, edhe të cilat e po pëlqejmë mjaft. I ka mbush bateritë, po i ka kthyer, po ndoket në strat kështu më intensivisht. Edhe do të thotë Tuna gjithmonë zjat kujtohet pranverë kur na kemi qenë vogla, kjo gjithmonë ka qenë atë të qendra vëmendje, sepse Tuna gjerë ka qenë e para. Po, e para. Prej vajzave të stradës, kështu. Edhe ka qenë gjithmonë ndoshta më ndryshe saj për këtë stilit veshjeve. Më guximshme. Po, dhe për ato do të gjithmonë është për folja dhe e ka një karakter kështu të veçantë, sepse vrejt që ndoshta dhe nuk ndikohet shumë saj për këtë komenteve dhe shkrimeve që bëhen për rreth saj, sepse gjithmonë ka vazhdu, pa komentu shumë rreth komenteve që janë bë. Tash po kaloj tek lajmi tjetër që do thotë këtë javë Dafina Zeqiri ka njoftuar që ka përfundu sezonin e verës me koncerte, duke shpreh mirënjohje përmes një shkrimi për gjithë ata që janë bashku në çdo event të saj. Edhe përndryshe Dafina këtë këngë, do thotë vetëm këtë verë ka publikuar 10 këngë, do thotë vetëm këtë verë. Pastaj kur vjen viti i ri, çdo javë ka një të gjitha, po dhe kemi me pa bashkë se sa projekte këtë vit i ka sjell, edhe do thotë ka definitivisht Dafina ka pas te për shumë koncerte edhe të gjitha full, sepse ki këngëtar që kanë koncerte, po jo gjithmonë është ta kanë sukses aty për aty, po si do qoftë edhe Dafina kritikohet edhe për ndo njëherë për mënyrën se si i bën koncerte duke më skëndu live edhe gjanat të tila, po te ke fundit publiku për shkan me pa, me dëgju, edhe saj përket do të thëtë me qenë se është veç vera dhe ndështë ta ka pas kohë me pushu Dafina, edhe ka bu pak zhurmë kove të fundit për rjetë sociale, sepse ka qenë aktive aty shumë, edhe ka largu dhe më thonë Ledri Vullën, Sara Hoxhën e cila është bashkëshorte a Ledri, DJ Geek, Beatrix Ramosaj, besa këtyne të dyve, DJ Geek edhe Beatrix Ramosaj ja kishë fshi këngën, sepse ka qenë publikume në channel, në kanalin e Dafinës, edhe do të thëtë ka hy edhe ka fshi, edhe nuk është tjera parë që Dafina ka fshin këngë, sepse ka fshin dhe të Ronit, Zaitit, bashkëpunimin e tëre, kështu që po besoj... Nëse kuptova që a pat me Beatrixin. Asa jo, po më duket nuk e din, sepse është qarru Beatrixin. Me tjertë, hajde pak! Po, dhe Beatrix Ramosa i ka deklaru që nuk është, nuk ka ndo një problem e të, po e respektojnë vendimin e saj, dhe pasaj të thëtë Sara Hoxha dhe Dafina kanë qenë kështu saj përket këtyne thashë themeve, sepse të thot Dafina të gjithë e dim që ka pas një lidhje dashurie para disa viteve me
me Ledri Vullën, edhe tash sikur janë rikthy do të thotë këto temat jo Dafina jo Ledri, edhe çka vlen me UCK është arsyeja se pse do thotë ka nis krejt kjo është për shkak që teksti i Dafinës edhe i Ledri Vullës ka qenë sinkronizuar kështu pak a shumë edhe një sa në vene, edhe Elgi Doda ka dalë është detyruar faktikisht është detyruar me dalë me një njoftim që ai si autori të dy këngëve, këngën e Dafinës para një viti e ka shkruajt, ndërsa të Ledrit dhe Romeos këtë verë edhe gjithçka ka qenë pa qëllim do të thotë. Këta të dytë nuk kanë qenë në DNA ose nuk kanë bënë ndonjë plan sipas tij që me pas një tekst të njëjtë ose me thumbu njëri tjetrin. Se zdia ishte e vërtetë edhe një koment që Ledri kishte bërë Dafinës, se mandej kishte fshi, më duket edhe për atë. Unë kam pa personalisht edhe do të thotë ai për atë arsye dhe Dafina është po pak nervoz, sepse pastaj e ka fshi pas atij komenti, sepse sipas Dafinës po kçyri ndoshta me përfitu prej kësaj. Edhe ai e ka shkruajtë do të thotë e ka citu këngën e tekstin e Dafinës, po më pas e ka fshi dhe pastaj aty është futur edhe Sara Hoxha, kështu që I kanë hedhë kunja njëra tjetërës në përstore vazhdimisht. Edhe tash po besoj që pak ju në qetsu, kështu për them, nervat edhe gjakrat. Po Sara Hoxha dje, e pash prap se prap kishë vazhdu diqka me thumbu, po me qenë se e ka blok Dafina, po besoj, sepse kjo gjithmonë të regon që për me pas një shëndet të qetë me ndorë, atëre po i blokon edhe po i largon njerës nga rrjetet sociale, po besoj që se ka pa. Edhe për ndryshe Dafina atë kujto që ka pas një koqe edhe disa nga fansat i ka bloku, të cilët kanë në Twitter, kanë bërë screenshot edhe kanë dëshmu të thë që Dafina nuk po toleron komente ose kritika rrëth saj negative. Kjo është arma e saj, për më duket, me i fshi, me i bloku, me i esh, me i fshi prej poqës. Është interesant se jo të gjithë e kanë do të thëtë këtë pëthem, kështu si shprehi. Për shembull, Era i Strefi ka pas një kohë që shumë është kritiku, edhe ajo pas avit që i ka mbyllë komentet edhe kur nuk ka repliku apo diçka e tillë. Kështu që është pak edhe çështje personale se si i marrin, çështje e tipit. Edhe sa i fryn ashtu temës, themi. Po Dafina e vrej që i rengoti kështu Instagramit edhe rrjeteve sociale, edhe se ka problem. Po si do qoftë nuk do thëtë që është keq ajo. Pa tjetër, varet krejt për personin që është vendos ajo me menaxhu, normalisht një audiencë të për të madhe, ajo ka vendos me Unite gati, më është pak më impulsive, definitivisht. Tash po vazhdojmë, kemi mi transmitu, po besoj regjia i ka gati, lajmet nga showbizi ndërkombëtar që kanë qenë më do të thotë më të bujshme, për shembull Jennifer Aniston ka thënë që do të jap të çdo gjë për të lindur një fëmijë, për të bërë nën, por kohëve të fundit do të thotë nuk ka tentuar, sepse është lodhë, sepse ka provu që një kohë të gjatë. Pasaj është Julia Roberts, aktore, cila ka njoftu se do të largohet nga aktrimi. Edhe Nick Carter nga Backstreet Boys është padit për sulm seksual të dyshuar në vitin 2015 vjeçarës. Mirë, Rona, faleminderit shumë. Tash është koha që ta ndjekim këtë përmbledhje dhe më pas kthehemi edhe me lidhjen direkte.